Të dy kampet politike, Majta dhe Djatha, e kanë përkthyer në dokumenta konkret premtimet e seancës së kaluar për të rrëqen e dekoratave që kanë përfituar persekutorët e regjimit komunist me rastin e 70 vjetorit të çlirimit. Partia Socialiste ka depozituar në kuvend projekt ligjin që mban firmën e kryeministrit Edi Rama si deputet propozues. Ndërhyrja është bërë në ligjin për dekoratat e parashikon që ato nuk mund t'i marrë një person që është dënuar për krime kundër njerëzimit, krime lufte, bashkëpunim me pushtuesit e vendit. Dekorata nuk mund të marrin as ata që kanë qenë antar të byros politike të Partisë Punës, kryetari i gjykatës lartë i hetuesi si degës së punëve të brendshme. Por edhe pse projekt ligji është depozituar në kuvend, ai do të shqyrtohet vitin tjetër kur të çelë sesioni i ri për shkak të procedurës së parashikuar nga rregulloria. Rezoluta e paraqitur nga kolegu i opozitës e kongrizon në ndryshimin e ligjit. Dhe unë kërkova në konferencën e kryetarëve që me procedurë të përshpejtuar, kjo kërkesë depozituar të futet në agjendën e ditës sotshme dhe të miratohet. Sigurisht, si pas procedurës u kundështua me drejtë se procedura nuk lejon që në një seancë të jenë dy çështje me procedurë të përshpejtuar. Nga ana tjetër, edhe demokratët e kanë mbajtur premtimin e kanë paraqitur rezolutën e tyre për tërheqjen e dekoratave. Kuvendi do të hartoj dhe miratoj legjislacionin e nevojshëm për anulimin e çdo dekorate, medalje apo akti tjetër dërsues të individve që kanë kryer krime kundër njerëzimit në kuadrët regjimit komunist, si dhe të përcaktoj procedurat qarta për parandalimin e dekorimit të tyre në të ardhmen. 11. Kuvendi do të miratoj legjislacionin e nevojshëm për sfuqizimin e çdo përfitimi apo privilegji financiar për këta individ, përfshirë pensionet shtesë. E pavarësisht se opozita është prehur e gatshme të shurtoj të dy nismat, parashikimet e rregullore së parlamentit kanë bërë që edhe kjo rezolutë të ngelet për të shqyrtuar kur kuvendi filloi punën pas pushimeve në 18 janar.